Odi, a me kaj, buk s'knina, buk s'a shnije. Me së vim kom, se fitorën e kisë sigur. Ready to rumble! Me një të mshume me kryloj. Vav. Habe, që to sëm pi rol. A më s'ka, ullo, s'ka fuqin. Nëse që shu vazhdojnë e ka hongë. Ja. Dare, pas ka su dijen kojshin. Shka va? Shka va mërë të shë. Fitoj! Në në rrënë të hongë të hongë në fund fitoj, e? Marre krasni. Veç në Kosovë njëri hanë nën rrënë të dajak edhe në fund fiton. Ma kanë marë loje me hilën Gjemani e këtu. A thua krenar që fitoj? Shfar krenar? Jo po të fitoj me pik, fiton rrëmbi. Komedi. Në rruta një pukë që një la, fitoj dhe me pik. Iksim i ka po njëve. Shtarë qatë, prita. Jo fajmë deri. Hajde tunë.